Reagimin e ati në zyrtare dhe rritani. Takon asaj që argumenti i greqisë i cili ka ngritur si pretendim që nuk do të blokoj po pra, që na kërcënohet dhe integrimi, pa. E Shqipërisë në BE, bie dakord me zotin Çanën që është pra, një... Pra, nuk intereson. Jo, është një gjë që nuk do ndodhi dot. A, nuk do ndodhi, thoni ju. Por për arsye tjetër. E ka të kot. Për arsye tjetër. Pse? Sepse procesi integrimi në BE është shumë teknik, është një proces që në fund fare bëhet politik ose ka disa halka para zonës. Nuk varet vetëm nga Greqia. Nuk varet vetëm nga Greqia, sigurisht që varet absolutisht, sepse ka shtete të tjera që kanë vendosur veto në momente të caktuara, por është një proces teknik i cili në fazën që ndodhet, në fazën që ndodhet tani dhe parashikoj edhe për pak vjet, as nuk i ruhet njeriu. Le ta themi tropi. Vetëm vjet i ka një rast konkret. Është një argument i cili nuk e ka le të themi. Ska interes nga Tirana fare, nuk ka interes. Pikërisht nuk e ka ngritur në një farë mënyrë antenat e Tiranës, aqsa mund të ngritën në një argument tjetër. Elementi i parë, elementi i dytë, aq më mirë. Elementi i dytë. Unë më vjen shumë keq realisht. Unë e njoh shumë politikën greke, kam jetuar dhe në Greqi, kam studiuar dhe më vjen shumë keq kur shikoj që tipa si ai Andreadhi që e përmenda në fillim, më falni Gjorgjadhi, edhe Andreadhi se kishte edhe ca bacareta. Po njerëz nuk i njohin. Është ministri i cili ka i vendi ministër, i cili publikisht ka deklaruar se do pengoj procesin e Shqipërisë në BE. Një personazh po. Më që sharak nuk bëhet në Greqi, dhe fatkeqësisht nuk janë që sharak ata, janë serioz. Problemi është që në një vend si Shqipëria ato funksionojnë. Jo, jo. Është vjes dhe kush mund të ajë që sharak në Greqi, por zoti ky është vend tani bash me Greqi. Po nuk më intereson se ti sharak kush janë talebanët. Nuk ka rëndësi. Po kurzonon talebanët që zërin e Europës. Ne nga Gjorgjali nuk ditë flasin me talebanët, se nuk ditë flasin në përgjithësi. Talebanët si sjellje mo. Po ato janë shqiptarë talebanët. Po nuk ndërhyra. Fyri për shqiptarët. Ne kam kaze top Beleri e mbrojmë. Ne shumë mirë bën. O zoti Çani. Shumë mirë bën. Shumë mirë bën. Shumë mirë bën. Taleban më jam. Po jo, jo, më lirë talebanët e shqiptarë. Po, Ardi. Ne talebanë. O Ardi. A mund të bësh burmë? Ardi është vetë. Po çfarë respekti? Ardi. Po pse më bësh? Më ta përfundoj. Ti do të shohë Ardi. Po do të bësh fare për vetë ta. Për mua jo. Hajde ti jam mua. Për mua Ardi. Ti më jo, për gjithë tjerë më bëhet fare. Nuk sa mund të shkoj. Ma fëmin ti. Ja përfundoj zoti dhe të lutem. Ku dia do të bëhet me banë? Ne do të bëjmë për Europën. Po zoti. Realisht. Mirë, përfundoj po për te sa që shara. Ata që bëjnë këto lloj presioni. Mund të jetë ai në vetë, nuk na intereson. Ne kemi të reagimi akoma. Ka kohë se më jeni. Ja ti të lutem. Po bësh shish kombe ti me etiketimet këto. Jo, më individ po fshi thonë. Ardit, të lutem. Ani kam diçka çani, të lutem. Pak më parë. Jo, Ardit, të lutem. Më lër të them zoti çani diçka. Se ka shumë reagime nga qytetarët, një moment. Flas në publik për gjëra që janë shkencore. Të lutem. Zoti Bido, të lutem. Okej, po jo zyrtare. Po vetëm po festojmë. Një minutë, Maris, kam diçka për zotin Çani. Pak më parë ti ju referove shqiptarve dhe i cilësove si taleban. Jo shqiptarve, pra as kish kuptim. Dhe ka shumë reagim nga qytetarët që më kanë shkruar. Jo, jo, unë thash taleban. Dhe thonë që zoti Çani duhet të distancohet dhe të kërkojë ndjesë. Me para një distancohem një herë duhet ta sjeroj. Po. Nuk e kisha për shqiptarë si popull. Se kisha për shqiptarët. Si mentalitet. Për njerëzit, për njerëzit që kanë në dorë, që kanë në dorë, që kanë pushtete ndryshme në këtë vend. Kush janë njerëzit që kanë pushtete në këtë vend? Ke thënë për qeverinë? Beleri. Por edhe një herë, lërë më Beleri, Beleri s'ka pushtet në Burg, por çfarë është pushtet në Burg? Ai dhe jep të gjitha ato pasaporta s'kishte pushtet thotë. E para një herë nuk di. Po se ke për shqiptarët e zakonshëm, ke. Gjë një shqiptar që jeta është bursa edhe pasaporta edhe çon në njerëz spital në Janinës. Ta sqaroj pak zoti Çani deklaratën sepse ka reagime. Bursat edhe për bursat edhe për spitalin e kanë Facebookun e vet. Ore unë nuk e di unë. Çani më dish mua të lutem. Ore dëgjoj, më dëgjoj. Se për bursat e kanë. Po të kanë bursa apo i qofë? Për bursat e ketë live këtu, është njëri që ka përfituar bursën në Athinë, në Greqi, apo jo? S'ka më studiuar në Greqi apo asnjë ditë. Çani, unë nuk kam studiuar dhe kam përfituar të bursë. Po shumë i keni bërë në banë. Ska keqe, po kush vetë? Çani, të lutem, mund ta sqaroj deklaratën tënde? Ardi, të lutem, të zotin Çani, të sqaroj deklaratën që të paktën të qetësojë edhe qytetarët për çfarë ka patur fjalë, se edhe ne duhet ta kuptojmë. Zoti Çani, po bravo të qenë, po ta dinë se talent. Dhe jam objektiv. Të gjithë janë me replikën. Dhe më jo, po ta dija bëja dhe unë ti të gjemë. Ardit! Po se dija që ishe ka sniper ti në bërë. Dere të lutem, një sekund të asjeroj, zoti Çani, deklaratën që bëri për talebanët, zoti Çani, më në ndiqë pak mua. Po nuk do të gjohë një fare, unë regjia mikrofonin, për talebanët, ti qartësën dhe qytetarët se ka shumë reagime. E kishe fjallën për vendim, marsit. O, Erla, mos më bytë një logoj, kush janë këtë reagime? Nuk mbytëm unë, janë në qytetarët që janë indinjuar, ndërkohë të zotë që janë duhet të kërkoj falje. E kësha unë këtu së dojë falje, të së mundë të kërkoj edhe unë të thashë, po ndoshtë në debatë si për nuk në gjua. Së të lejoj asë për komin grek, të thashë të lebani, unë për komin ti. E para njërë se thashë për popullin, njërë, po njërë si punë e bidos, kapin fjarën, zjerën kontekstit dhe përdojnë për që politikisht korekt. Po mi sjaroj e ti për që e kështë fjarën.
E ka thënë tre herë gjithë. Po thashë për njerëzit që abuzojnë pushtetin, që abuzojnë pushtetin. Si Beleri. Janë taleban. Ore, edhe një herë, tipas puna jote nuk e afrohet Belerit as te thëmbra valla. Ju jeni njerëz të mbaruar, njerëz të frustruar. Tani mos ta kaloj prapë në person. Tani si ta lëun ato? Po ku shem bron? O e na vendi marrës të tipa. A je quan vendimarrës? Mendi haptësi, kam shumë shumë. Atë nuk e lan, atë dy ditë para se të votojë futun bukë. Je interesi apo nuk e afrohem? Nuk e afrohem. Si afrohesh fare, je shumë lart. Absolutisht po. Je jeni të frustruar. Po bëjmë dakord, mos. Jeni të kompleksuar. Për arsye që do i marrë vesh patjetër, do ja themi njerëz do bëjmë dakord. Me emra bile. Po pse flenë shumë për vetë? Do të thotë për 100 vetë. Ju kisha dhënë disa. Je pjesë në një grupim. Jo, jo, do marrin vesh te. Jo, ju lidhni frustrim. Si kur jeni një grupim i caktuar që ju lidhni disa. Njerë kërcënoni. Ju lidhni disa. Njerë kërcënoni për vetësi, njerë thoni populli për taleban, njerë do merrni vesh. Merrni vesh çfarë doni. Do thosha një laf, se kanë varë me popullin në plak. E kam njerëz që abuzojnë pushtetin. Ata prapë ta thënë taleban. Si Beleri. Mirë, okay, sqaroj zoti Çani tani këtë pjesë.